pierdut încă, n-am din timp. Deci cam sub coșul nu cam postuar, deci o să hai și postoi un video apo filmoi diçka, them vazhdimisht që do të bëhem më tepër aktive, ju premtoj që do të bëjmë shumë video, por pastaj kam të shkëputjet e mia që kësa radhe në fakt ka qenë shumë e gjatë, edhe tjera ndoshta mund të kenë qenë pak më shkurtër, nuk e di, por që gjithmonë vazhdimisht kam shkëputje nga YouTube-i. Ju kërkoj shumë lesë, nuk dua ta filloj këtë video si që video tjerë të këtë premtuar që do jem më tepër aktive, sepse nuk e di se çfarë më sjellin ditët në vazhdim, nuk e di se çfarë angazhime mund të kem, por që sot isha pak e lirë dhe kisha vërtet dëshirë që të filmoja një video, kam kohë në fakt që kam dëshirë, por që nuk kam pasur shumë ide, nuk kam pasur shumë kohë le të themi dhe prandaj gjithmonë nuk e kam filmuar. Sot jam gati për të filmuar një video që më fa ka qenë shumë e kërkuar nga ju dhe prandaj mendova që ta sjell këtë video. Me qënë se video ime të cilën e kam bërë të dyqani 1 euro, që atyre se po ishte hapur në fakt në Tiranë, nuk ishte shumë ko, u pëlqye shumë, më keni pyetur, më keni thënë vazhdimisht që të shkoj përsëri për provuar produktet të tjera, sepse dhe ju doni që të dini se sa efektive janë këto produktet aty me këtë çmim kaq të ulët. Kam shkuar përsëri atje sot, por kësaj radhe kam marrë disa produkte të cilat kanë të bëjnë me fytyrën, sepse në fakt në fillim nuk kanë qenë këto produkte tek 1 euro, kur kam pas shkuar dhe kam blerë ato produkte që kam prezantuar në videon e parë, por tani jam shtuar shumë produkte, në fakt jam shtuar dhe shumë pika në Tiranë, pothuajse jam bërë kudo pika të reja të 1 euro, si në qendra tregtare gjithashtu dhe në disa lagje të Tiranës. Gjithsesi, me qënë se aty kanë dalë disa maska për fytyrën, unë nuk i kam provuar asnjëherë. Prandaj sot po i mora disa për tyre për t'i provuar për ju dhe sigurisht për t'u dhënë për shtëpinë e mia nëse a vjen apo jo. Sepse fytyra është në fakt shumë delikate dhe e rëndësishme. Unë vetë kam qenë ajo që kam thënë mos provoni ndoshta gjithçka apo këto produkte të cilat janë shumë të lira sepse mund të na nxjerrin probleme apo shqetësime që pastaj duan shumë kohë të zgjidhen. Por që me qënë se fëtyra ime në fakt këtë periudhë ka qënë drejt normalitetit të saj, nuk ishte kam pasur diçka, dhe po sakrifikoj pak për t'i përbuar nëse e vlenë dhe për t'ju dhe ju përgjigjet. Mos vazhdojmë shumë gjatë, dhe pse kam shumë dëshirë të flasë në valë, sepse kam kohë pa filmuar. Kjo është qesja, nga 1 euro, dhe t'i bërme janë produktet. Nuk është ka shumë produktet, sepse nuk mund t'i bërë në një ditë të gjitha maskat, por sot do provoj disa prej tyre që t'i prezantoj dhe juve nëse funksionojnë apo jo. Si fillim do të prezantoj një produkt që është super dhe mua në fakt ma kanë sugjeruar të ua ka rënë për është të brënda. Okej, kjo është një fail totalisht një dështim. Produkti është këtu, kjo vjen në formën e një dërashke dhe futet. Besoj se duhet futet shtu, nuk kam përdorur në një herë pak, por besoj po, duhet futet. Okej, s'ka, duhet futet kështu. Edhe aplikohet me një pastrues normalisht për fytyrën, dhe shumë e butë. Edhe është për të pastruar fytyrën nga make-upi, sepse dhe unë tani në fakt e kam e make-upi dhe pse më shprishur shumë, sepse kam gjithë ditën dhe shumë thapë në make-upi shkrinë totalisht. Kjo është për pastruar make-upi dhe du më shikoni duke e bërë këtë proces, që dhe të apshi edhe unë make-upi për pare se të vendosë maskat e fytyrës, por është shumë e mjë, mua më kanë sinjëruar, sot të aprovoj për të thënë dhe ju nëse janë dhejmë vërtet. Kishe produkti parë që nga kishte rënë nga kjo këtu. Okej, le të vazhdojmë me produktin e dytë. Që normalisht është maska për fytyrën, si për të rëta. Është kjo maska këtu. Kjo është një maska nga Garnieri. Unë në fakt e përdor shumë këtë firmë, si për pastrimin e fytyrës edhe produktet të tjera. Maska Garnieri të është shumë e mirë, me kam përvuar dhe më parë, jo fix këtë, nuk e di pse se duhet kem përvuar disa maska të tjera që Garnieri ka. Por që në fakt janë të shtrenta maskat nga firma e Garnierit, por sigurisht aty ishin të gjitha, janë të gjitha 1400 lekë, kështu që thash wow, për derisa e gjeta, se mos e marrë, kështu që kjo është për një
hidratim të ftyrës, që unë vdes për maskat hidratuese, sidomos tani në verë, sepse nga kjo vapa, ftyra ka shumë nevojë që të hidratohet. Kështu që është goxha e lezetshme, sepse pjesa të sipër është ajo që vendoset në ftyrë dhe poshtë ndodhet produkti, dhe duhet të miksohen të dyja me njëra tjetrën për të vendosur më pas në ftyrë. Maska tjetër është kjo këtu. Kam brapsh, është kjo këtu. Është një maske cila besoj se dhe nga vetë foto, është një maske cila është e zezë dhe vendosët në ftyrë. Në fakt u thoshte që është një maske për të freskuar ftyrën dhe gjithashtu për të pastruar atë dhe është for normal skin, pra për ftyra normale dhe me qënë se ftyra ime nuk është asë shumë e zatë, asë shumë e yndryshme, le të themi që hyn tek ato ftyra të cilat janë normale. Kështu që e kam marrë edhe këto. Dhe më pas e fundit. Është kjo këtu. Kjo është një mask, në fakt që mua më pëlqeu për faktin sepse ka brenda 5 maska, pra mund të përdorosh 5 herë nga kjo. Edhe është mask peel-off, pra që aplikohet dhe më pas do të hiqet, pra do të hiqet në mënyrën që e tërheq. Dhe është gjithashtu për ta pastruar dhe për t'i dhënë shkëlqim fytyrës, edhe është për fytyra normale dhe kjo, që dhe shumë dimon të thotë në pastrimin e poreve, edhe i e fytyrës shumë freskie dhe e shëndrita të. Kjo ka brënda 5 të tila, besoj. Ok, po, ka 5 të tila, si këto. Edhe në fakt të duhem provuar për ta kuptuar nëse janë me vërtet funksionale, sepse nga çmimi shpeshherë në le të themi që mund të trombemi, që si ka mundësim kaq lirë mund ta bëjë mirë për fytyrën. Po që unë të provoj tani për ju dhe për ta parë se si fytyra ime do ndryshoj dhe a do të ketë pak freski apo shkëlqim si kurse këto maskat tonë. Kështu që le të fillojmë, por si fillim duhet të pastroj fytyrën me produktin e parë që kisha blerë. Pastrimin e fytyrës unë do ta bëj me Garnierin, i cili është për të pastruar fytyrën dhe është i pandashmi im për një periudhë shumë të gjatë, që unë për herë nga këto kam përdorur dhe kush i ndjek videot e mia e di që unë përdor gjithmonë Garnierin për pastrimin e fytyrës. Tani po e vendos këtë dorëza. Edhe do ta hapim. Dhe po e vendos. Okej. Oh, kjo është shumë e butë. Dhe dhe një ndjesi shumë të mirë në fakt. Oh my god, që vesi u bukë. Po që është shumë e butë dhe të jep një ndjesi shumë të mirë kërë e fshim fytyrën. Okej, kjo në ka shumë super. Edhe ndjehet shumë mirë në ftyrë. Edhe hishka shumë shpejt make-upin në fakt. I hi shumë mirë, normalisht që edhe duhet që të larë ftyra. Po që kjo është super, nëse do t'a blini, nuk keni për t'u penduar për të, ju asiguroj. Më ka pëlqyer me të vërtet shumë. Po fshi dhe pjesën të poshtë, sepse unë kur e vendos fondatinën, nuk e vendos vetëm të ftyra, po gjithmonë e spres edhe poshtë. Edhe gjithmonë në fakt, pjesa e qafës sime është me fondatinë. Ok, kjo e pastroj të gjithën. Kam përshtypjen, unë tani po shkoj ta shplaj dhe do vi direkt këtu. Normalisht ta shplaj edhe këtu që mos më qëndroj kështu.
Ok, frame-i tani është e pastër, kështu që të vazhdoj duke vendosur maskën e parë, e cila është ajo që unë pëlqej më tepër dhe mendoj që do jetë më e mira, dhe është maska nga Garnier. Okay, kjo qënë ka në 2 anë, ka 2 pjesë. Në të cilën njëra është kjo, që do vendosit në fryrë, dhe në tjetërën është komplet produkti. Edhe duhet të miksojnë, që shumë e futa ka letrën këtu dhe ta një për e miksojnë me produktin. Në fakt, ku do ngejti akoma produkt, që shumë ta përdorë dhe për pjesën e dekoltese dhe pjesën e qafës. Në fakt, më pëlqejnë më shumë ato të cilat janë të gatshme vetë dhe direkt e hap dhe vendos në fytyrë, se shumë edhe kjo produkte u përhap ka pak si tepër edhe po më bie edhe në fakt tani. Si fantazëm, okay. Këtu të pisa poshtë asë njëherë, më gjë vendos një këto. Këtu të hunda nuk di qa kam bërë, ja tani për regulloj. Okej. Okej, mende se është super. Qa për më fut për produkti të look. Për një nuk duhet të folë në fakt për bën maska, nuk duhet të flasësh. Nuk duhet se pas ka shqiet heqe, shu që... Normalisht që duhet të masajshojmë pak me duar që produktit të shkoj në lëkurë. Tani do marë produktin që ka ngritur këtu dhe të vendosë të pjesa e qafës dhe të pjesa e dekoltes. Jo, më përndi që ta një freskin fakt, edhe kjojmë shumë hidratuar, kështu që do t'a mbërë diku për 15-10 minuta dhe pas e dhe ta heshe dhe do vitë që tregoj maskën numër. Okej, ta një nga të më vë dhe këtë këtu, auq, bu, edhe po më zëmë. Okej, ndruva pak bluzën fakt, sepse nuk t'i që pata me këtë maskën, por që nga që kishte shumë produkt brënda dhe ishe shumë i ujshëm, sepse normalisht ishte për hidratimin e fytyrës, u laga komplet edhe më bëzë dhe fustani pisë. Në fakt, kjo është një maske cila në vërtet do më thëmë ta i për të ndjesin e freskët, edhe unë tani në këtë moment pak ndjem shumë e freskët dhe nuk duk isha të shqofare që të qështoja një produkt tjetër fytyrës, por që më duhet që të e të gëdhiju dhe produktet e tjera, kështu që tani përdor maske nëmër 2. Maska nëmër 2 të cilën do përdorë është kjo maska, e cila është maska e zez dhe hapet këtu. Edhe kjo është nga shumë e lëngshme. Nuk e di pse sot do më thënë që kanë të gjitha kjo maska të shumë të lëngshme. Por që në fakt kjo maska të lëngshme më përqenë shumë, sepse të bëjnë që të ndihë shumë e freskuar. Kjo është e zezë, normalisht, si kurse duke dhe në foto, më po e hapa.
Pas ka shumë aromë të mirë kjo. Po e hap pak me kujdes sepse nuk dua të bëhen pisë edhe me këtë. Besoj se e hapa. Ok. Njëherë e bardhë, njëherë kujdes. Dhe unda nuk është hapur. Ok, hapa dhe këta. Oh my god. Ok. Duhet ta hapë edhe mirë të pastë. Edhe kjo paska shumë. Shumë e lëngë, shumë ka shumë produkt brënda. Kjo është diçka e mirë në fakt që produktin e kanë në sasi. Kam bërë dhe gjithme në flokve në fakt me produkt, pra ne flokët për e të në kapur, kur bën maska fytyre. O, zote ma... Me këtë të zisën, ja kam shumë të diqen, por edhe më përqenë, do më të një kalsisht. Normalisht, dhe kam asë e shumë si për herë. Që pikët e mi më, si vini re, sepse kam shumë kohë që jam bërë, në fakt, që di se si kam rojë për akoma, kërë i kisha në fillim i kisha shumë bukur. Ka një janë drejt ijes, por që do pesë që të bjen veta vashë a vashë, dhe i tek e fundit. Që të më shkull që pikët, normalisht të më shkull në bashkë me që pikët e mi pas taj, po këtë herë kam që shumë e knashëm, unë i bëra kur i kam e pushime, edhe më pëlqyen shumë. Edhe më kam bajru gëtë. A shumë dhe ime e madhe që kjo është deri këtu, sepse mua nuk kam vullon komplet në faktë. Duke se se ka fajn maska, maska ka bërë për një unë normal, sam. Tani, du të mbajmë këtë maskën për 15 minuta dhe këtë dhe më pas do të heqë. Por që unë që tani pëndje ma që freskët me këtë dy maskat që kam bërë, sa që me në vërtet, edhe pse nuk është se kushtën shumë, mua këto më kanë përqyër. Kishtë në fakt shumë dhe maska, është nuk është sa unë i mora do më thënë të gjitha, se fundja nuk mund t'i bësh do të gjitha dhe me një dit. Në që se juve kjo video sigurisht ju pëlqen dhe ju vjen gëtë gjanë në ndim, së unë po flasë me këta një për më duke dhja shumë e që diqme, por... Po të nga që në që se juve ju pëlqen kjo video dhe normalisht dëshëron një video të tjera, unë mund t'i blej dhe maska në tjera për t'i përbuar, por është maska që unë me të vërtet dashore, janë gjithë mund ato maska të cilat janë shumë hidratuese, dhe janë gogjat e lëngshme si që kanë qënë këto, sepse të bëjnë, si dhe mos tani në verë të ndihë shumë e freskët edhe të ndihë të ndihë të tyra shumë shumë mirë. Që që po e mbep diku për 15 minuta dhe këtë, dhe pas edhe të heqë edhe të vi për të provuar maskën nëmër 3. Ja ku erda për sëri dhe kësa radhe me maskën nëmër 3. Do tjetë ndryshë nga këto tira, përshtypja ime për masko nëmër 2, që ishte ajo e Seiza, është një përshtypja shumë e mirë, paka shumë në fakt ishte njët me të garnierit, pra kishte të njët në fusion dhe me savurare dhe pisa e përmbartjes e produktit brënda ishte paka shumë me njëjta, ishte për një hidratim shumë të mirë, një një shumë të fresë këtë fëtyron, edhe, pa, më përqeo shumë. Dhe dhe që e së që vajta meni dhe masko nëmër 2. Për maskën nëmër 3, që është kjo këtu, kjo është pak ndryshe nga të tjera, sepse këtu thot peel off, që do të thot duhet të tërheqësh dhe të heqësh nga fytyra. Në fakt, të dhe maska është asë njerë nuk kam përqyër shumë, ose dhe kërë i kam pas përdurë më për para. Nuk është më kam pas përqyër, sepse kërë i heqësh nuk e di të japë një ndjësi shumë të nëzimshme, ose si është nuk kam gjetur maskën e durë, peel off, që duhet të merja. Por që, kështu që janë pak kurioze të themi tani për këtë, se si do tjetë. Pra ndaj për e përvoj direkt dhe të tregoj dhe juve se si maska a do kem dhe apo jo. Ok, po, kjo është... Në fakt kjo duhet aplikuar... Aroma nuk është... Nuk e ka shumë të kënë që në fakt. Nuk më është më përqen shumë. Nuk më përqen shumë aroma.
Gjithë si unë të aprovoj tani, sepse ka marrë, kjo duhet marrë normalisht me fuqën që unë kam për sa i përket vendosjes së maskave, por më shumë se nuk kam fuqën tani dhe po për të në fakt që të shkoj ta marr, jam duke vendosur direkt, duke aplikuar me gisht. Që tani e ndjej që në fakt do jetë shumë e dhimbshme kur ta hap. Njëra këse masës nuk më pëlqen fare, po fare. Nuk e di kur ta hesh se si do t'jetë. Shpresoj në fakt që mos më bëjë një gjë në fytyrë, dhe pse unë e mora dhe fikun për sipër, por... Au! Në fakt... Edhe si ku po më lishka në fakt sytë nga kjo, nuk e di me qa... Qëfar do kje, do më thonë nuk i të tova ishë gjatë, në fakt ishe pa që është për fytyrë normale, por... Në sytë si ku po më lishka në fakt nga kjo. Vjen kështu si në au, më që ka ngjyrë dhe flokë, vjen kështu si në ngjyrë pink. Edhe një gjithë për të vinë re. Ok. Nuk jam duke vendosur më shumë, sepse në fakt nuk është se ka ngelur dhe më shumë, por që nuk po më pëlqen fare dhe me zë për pesë ta hesh tani. Tani nuk hiqet fakt se kjo duhet të tharë që të bëhet... O, zot, nuk e di nëse se vini re ju këto. Shifeni, është një... është një loj si kështu që bëhet nga kjo. Si ti plastiko. Au, shumë e shpifur. Jam duke shkuar duke për të larduar tani dhe do të presë diku të 15 minuta që ta hesh sa më parë, sepse nuk më pëlqen. Shpresoj që kur ta hesh të shoh në një rezultat, por që I don't like it. Oh, që kam hequr? Kjo ka që një tortur e vërtet. Për këtë maskën e fundit, wow, shive si më ka ngelur akoma, nuk e lidu me thotë, për veç faktin që nuk u tërhiqte fare, për të hequr, por me zërë kam hequr me ujë duke fërkuar fëtyrën, sa ishë ndosha nuk duke të shumë në kamerën, por më shku që fëtyra vënde vënde, edhe me të vërtet që dhe tani si ku po më tjekë dhe po ndje shumë të irrituar. Më hoqë dhe qita të efektin e mjë që maskat më para kësaj më kishen dhënë. Edhe jo, për këtë 0-0 pik, nuk jo të shushiroj as pak, kam e një kishe dhe 5 copë të tjera në fakt brënda, që është unë do t'i hedhë absolutisht tani në flera. Fakt nuk po më përqenë në që fillim, po mendova se si është më ta kjetë aromën e vetë dhe më vonë pastaj do t'jetë efektive dhe do m'jepte një farë rezultati, por që as pak, përveç të shifë si ma ka lënë akoma, dhe tani do më duhet prapë që të shkojë dhe më thunë ta ledhe një fëtyrë dhe ta fshitë totalisht. Këtë maskën, nuk e di do më thonë, no, kjo ishte shumë maskë e heqe. Nuk e sugjeroj dy maskat e para po, i ve sugjeroj janë shumë të mire, janë maskën që në fakt unë i përdor vazhdimisht, së sidhë mos të firmës e garnierit, dhe sidhë mos për pjesën e hidratimit, dhe që janë gogjat lëngshme, sepse ta bëjmë shtyrë me të vërtet që të ndjetë shumë e hidratuar dhe e freskuar gjatë ditës. Për këtë maskën e fundit, jo dhe jo, po ju e sugjeroj që mos ta merrni, nuk e din, do shta ju e provoni, mund t'ju bëjë efekt, mua nuk më dha as pak. Dhe kjo ishte dhe testimi i imi disa prej maskave, sepse aty në fakt ka shumë. Nëse ju du t'a pëlqeni video, mos harroni të bëni like, që t'ashtu dhe subscribe në kanalin tim të YouTube-it, edhe pse jo, më jepni sugjerimet të tjera, se qëfar dhe video që duhet më tepër, ku duhet fokusoni dhe qëfar keni ju dëshirë që të shikoni më shumë nga mua. Unë ju putë shumë fort, nuk po e mbyll më video me premtime, e thashë në fillim që nuk do bëjmë më premtime, kështu që tani po iki dhe bashkë të shihemi sërish në video në radhës.